dy ish deputet, njëri socialist Iliri Gjoni, tjetëri demokrat Leonard Demi, të cilët e ka njësur karierën e tyre në Ministrinë e Jashtme, janë rikthyer sërish në shërbimin diplomatik, duke u propozuar nga qeveria e kryeministit Rama si ambasador të Republikës së Shqipërisë. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ishte shumë i kënaqur që këto propozime morën votë unanime në Komisionin e Politikës Jashtme, i bindur se Shqipëria përfiton nga kredibiliteti i kandidatëve dhe përvoja e hershme e tyre ndetyra të larta shtetërore. Një përvojë e tillë besoj se modestisht më ka dhënë shprehje nevojshme drejtuese, përfshirë aftësinë për të përcaktuar objektiva të qartë, si dhe për të motivuar të tjerët për arritjen e këtyre objektivave. Propozimi im është një mesazh politik që për çështjet e interesit kombëtar, ne nuk duhet kemi dallime partiake, por duhet bashkëpunojmë, sepse është interesi për bashkët. Fytyra e ambasadorit për vendet vogla si Shqipëria është në të vërtetë fytyra e gjithë misionit dhe fytyra e shtetit, dhe prandaj është e rëndësishme që ne të piketojmë njerëz të cilët kombinojnë eksperjenca të ndryshme dhe na garantojnë një cilësi në përfaqësim. Në mënyrë që të dy kandidatët të nisin detyrën si ambasadorë, ata duhet të marrin dhe miratimin nga Presidenti i Republikës Bujarni Shani.